Deficiti bugjetor në Shqipëri gjatë viteve të fundit ka ardhur në trend rritës duke kulmuar në vitin e parë të pandemisë. Në vitin 2020, deficiti kaloi mbi 110 miliard lek, ndikuar nga rritja e lartë e shpenzimeve bugjetore për menaxhimin e situatës së pandemisë, por edhe pasojat e tërmetit shkatrimtar të nëntorit të 2019-s. Ndërkohë, për vitin që lam pas, vitin 2021 u parashikua një deficit buxhetor në vlerë nominale më i lartë se sa i vitit 2020, konkretisht në 120 miliard lek, nisur nga nevoja për shpenzime shtesë. Në fakt, deri në nëntor, referuar të dhënave zyrtare, qeveria përdori vetëm 33 miliard lek duke përqendruar pjesën kryesore në muajin e fundit të vitit, në muajin dhjetor, çka në fakt u pasua edhe me një reagim nga ana e Bankës së Shqipërisë. Sipas asaj përqendrimi në një muaj u bë shkak për rritjen e parave jashtë bankave. Do diskutojmë gjerësisht për deficitin buxhetor dhe impaktin në ekonominë e Shqipërisë me të ftuarin që un kam në studio, një nga ekspertët më të njohur të ekonomisë, pedagog pranë Universitetit Zoja i Këshillit të Mirë Klodian Muço. Në një tabel përmbledhëse për gjithë vitin 2021, si u mbyll sa i përket treguesve të deficitit buxhetar? Viti 2021 ishte viti pas pandemisë dhe qeveria vendosi që të kishte një rritje të ndjeshme të shpenzimeve publike për të çuar, le të themi, për të çuar rritjen ekonomike apo për ta futur ekonominë drejt një rrugë rritje të qëndrueshme. Dhe në fakt, për herë të parë në histori që nga 1995 që kemi të dhënat për sa i përket deficitit buxhetor, ky është deficiti buxhetor më i lartë apo me gati 1 miliard euro. Në fakt, problemi nuk qëndron vetëm te deficiti buxhetor që u justifikua, domethënë, shumë kaq e madhe parash që financohet kryesisht me borxh, u justifikua me rritjen ekonomike apo me mbështetjen e biznesit, apo le të themi me kalimin e fazës qoftë të pandemisë, qoftë atë të rindërtimit, sepse nuk duhet harruar as pjesa e rindërtimit që goditi Shqipërinë në fund të 2019-s. Problemi qëndron në faktin që në 2021-shin ne patëm një rritje të deficitit buxhetor apo një rritje të borxhit publik relativisht shumë të lartë, por kjo rritje e deficitit buxhetor dhe kjo rritje e borxhit publik nuk u përkthye në një rritje ekonomike të qëndrueshme. Apo, nëse ne do kalojmë me vlera konkrete, le të themi me stok. Për shkak të mënyrës se si u orientuan këto para? Si u orientuan? Si u përdorën? Si u përdorën? Domethënë, për herë të parë në histori, përveç se rritjes më të madhe të deficitit buxhetor, patëm edhe një rritje të investimeve publike, duke kaluar në 5.7% në investime në infrastrukturë, ndërsa investimet totale në kompleks shkuan deri në 7.4% dhe kjo u konsiderua po ashtu dhe shifra më e madhe e shpenzuar ndonjëherë nga qeveria për sa i përket investimeve publike. Por që këto investime publike patën, le të themi, janë ato investime që shkojnë në që shkojnë për pagesa koncesionarësh, rrugë që ndërtohen me anë të partneritete publike private dhe efektet ose nuk janë dhënë në kohë, ose ka pasur, le të them, mund të themi, domethënë, mbi që mund të ketë edhe shpërdorime. Ku e mbështesim këtë që ose janë investuar në kohë ose në shpërdorime? Sepse teorikisht në makroekonomi është një teorem që quhet teorema e Havelmos, që nuk kupton që nëse ti investon 1000 euro për 1000 euro për pjesën e, le të themi, për investime publike, këto 1000 euro duhet të shkojnë në rritjen e prodhimit të përgjithshëm bruto. Në momentin në të cilin ne kemi, le të themi, janë shpenzuar mbi 1 miliard euro në ekonomi dhe këto 1 miliard euro janë transformuar pastaj në një reduktim, le të themi, në një rritje jo më shumë se sa 1 miliard apo le të themi më pak se sa 1 miliard, nuk kupton që në fakt këto para janë shpenzuar ose për një periudhë afatgjatë ose janë shpenzuar keq, apo le të themi kemi, nëse do kalojmë në krahasim vlerash, kemi një diferencë për gati 20%. Kretë e kuptueshme, por sigurisht edhe referuar të dhënave, realizimi faktik i deficitit në 2021-shin, pavarësisht se u pa i domosdoshëm, se duheshin shpenzime shtesë për shkak të pasojave ende të pandemisë, por edhe procesit të rëndësishëm të rindërtimit, sërish u realizua me 22% më pak se sa i vitit 2020. Shiko, përveç aspektit, do me thënë të realizimit, është të aspekti pasaj i rolit të politikës monetare. Çfarë ndodh në Shqipëri të kapim pjesën e parë të deficitit? Çfarë ndodh në Shqipëri? Çfarë ndodhi përgjatë pandemisë, përgjatë 2021-shit? Patëm 5 herë rishikimin e buxhetit. Këto 5 herë rishikimi i buxhetit, 3 herë deri në majin e 2021-shit, erdhi si pasojë se qeveria në mënyrë të vazhdueshme thoshte kemi investime të reja publike, ku e fundit në maj, për shembull ishte për ndërtimin e teatrit direkt mbas pandemisë. Domethënë një ndryshim, le të themi një rishikim i vazhdueshëm i buxhetit bëri që deficiti buxhetor të rritej në mënyrë të ndjeshme. Erdhi një moment i caktuar kur qeveria, domethënë, ka tendencën që
të kërkoj, apo le të themi institucionet, apo digasteret e ndryshme, qoftë në nivel qendror, qoftë në nivel lokal, kanë tendencë që të kërkojnë shumë shumë se sa ka nevojë ndonjëherë, me qëllim që të ruajnë të njëjtin standard të vlerave për sa i përket buxhetit, me qëllim që mos të kenë një reduktim të buxhetit në vitin pasardhës. Kështu që të gjitha institucionet kanë tendencë që të kërkojnë ndonjëherë më shumë se sa duhet, apo më shumë se sa ka nevojë vetëm për të ruajtur të standardin që të marrin të njëjtin buxhet të vitit kaluar dhe në momentin e caktuar siç do në 2021-shin që këto para kërkuan më shumë, por deri në shtator, nuk e zauruan. Nuk e zauruan, apo ngelën në kështu. Në rasti konkret, u kërkuan 80 milion euro për ndërtimin e teatrit, por ndërtimi i teatrit nuk u bë. Në të tilla kushte këto para, edhe pse u kërkuan, në realitet nuk u shpenzuan. Kjo është ndoshta edhe situata, pastaj në periudhën nga shtatori deri në dhjetor, kur e shikojnë që po vjen fundi viti dhe këto para duhen të shpenzuar, ka një rritje të ndjeshme të shpenzimeve publike që në disa raste shkon. A janë eficiente ato shpenzime? Pra të bëra në mënyrë të ngutshme vetëm për të përmbyllur vitin me tregues pozitiv. Nuk janë eficiente. Para nuk janë eficiente për sa i përket le të themi impaktit që kanë në rritje ekonomike. Po aspekti i dytë është pastaj që këto ndërhyjnë edhe, domethënë, ndërthurë ngushtë edhe me politikat monetare apo me rolin e Bankës Qendrore të Shqipërisë. Në rastin konkret, do me thëmë për ta bërë pak më të qartë për publiku. Supozojmë që ne aspirojmë që të bëhemi pjesë e bashkimit Europian. Duke aspiruar që të bëhemi pjesë e bashkimit Europian, vëndet e bashkimit Europian kanë le të themi një deficit buxhetor që nuk duhet të kaloj 3% si pas traktatit të Maastrichtit. Çfarë ndodhi në 2019, 2020, 2021? Do me thëmë, ne patëm një deficit buxhetor që kalonte 5% apo në 2021 nga ti. Më tepër se sa 6.5% e GDP-s. Do të shpenzuam shumë më tepër se sa le të themi se sa raporti, se sa normat që ka të përcaktuara Bashkimi Evropian, vendet e Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, kjo rritje normalisht çon në rritjen e borxhit publik, por nga ana tjetër ndikon edhe domethënë kjo shumë e madhe parashqit që injektohet në ekonomi, qoftë edhe me deficit, qoftë domethënë me borxh publik apo le të themi që nuk vjen si pasojë e rritjes së të ardhurave fiskale, i detyron le të themi që injektimi në një likuiditetin në ekonomi ka impakt pasaj në inflacion, domethënë për institucionet monetare që merren me përcaktimin e politikave monetare me kontrollin e inflacionit është relativisht e vështirë, sepse për çdo, domethënë 1% të rritjes së, domethënë të rritjes së borxhit, kemi një 0.07% të rritjes së inflacionit. Dhe praktikisht kjo rritje, le të themi, kjo rritje deficitit buxhetor çon pastaj ka impakt në mënyrë indirekte tek rritja e inflacionit apo ka impakt në mënyrë indirekte duke i detyruar në thonjza bizneset që të mos operojmë me sistemin bankar, por që të kalojnë domethënë në pjesën e evazionit fiskal. Është lidhur ngushtë, nëse ne duam vërtet që të reduktojmë, domethënë të kapim anën e kundërt. Duam të reduktojmë deficitin buxhetor, atëherë çfarë duhet të bëjmë? Ose politika, le të themi, politika kontrolli tek bizneset, të rritim të ardhurat fiskale, ose të reduktojmë investimet apo shpenzimet publike. Në të dyja rastet, ti në një farë mënyre i detyron bizneset që nëse do të rritësh të ardhurat të bësh më tepër presion për kontrollin e tyre. Kështu që bizneset domethënë do bëhen pak më prudenciale për sa i përket shpenzimeve të tyre apo mundet të kërkojnë që të operojnë jashtë kanalit bankar apo le të themi kjo luftë për evazionin fiskal, mund të kthehet në bumerang apo mund të ketë një efekt le të themi të kundërt tek të ardhurat duke stimuluar evazionin. Nga ana tjetër, reduktimi i shpenzimeve publike përsërit shoqërohet me mos shërbimin, me mos ofrimin e shërbimeve të premtuara dhe normalisht në pakënaqësi. Në cilën prej këtyre dy aspekteve duket se është fokusuar më shumë qeveria shqiptare? Tek duke dhënë rëndësi menaxhimit fiskal të ardhurave vjetore, që sigurisht japin një ndikim të drejtë për drejtë më pas tek borxhi publik, por edhe tek deficiti fiskal, apo tek mënyra se si po përdor okay investimet publike? Për të dhënë përgjigjen, po e kap, domethënë, po e zgjeroj gamën duke mos u fokusuar vetëm tek 3 vitet e fundit. Qofse ndo shikojmë ecurinë e Shqipërisë në dekadën e fundit nga 2011 deri në 2021, shikojmë në një farë mënyre që 2011-2014 tendenca që qeverisë ishte që të rimëkëmte ekonominë. Domethënë, ne kriza financiare 2007-2009 na i dha impaktet në fund.
Me thënë, 2011 ne filluam që të shikonim që ekonomia filloi që të çalonte apo të rritej me ritme të ulta. Kështu që 2011-2014 qeveria pati një tendencë që të rriste shpenzimet publike, të rriste deficitin buxhetor me qëllim që të rimëkëmte ekonominë. Në këtë rast nuk domethënë qeveria për një moment nuk mendoi për pjesën e borxhit publik, po mendoi vetëm të rimëkëmte ekonominë. Nga 2015 deri në 2018 patëm një, le të themi, një stabilizim të le të themi të aspektit të financave publike. Patëm një qeveria mori, do me thënë, qofte edhe nga sugjerimet e FMN-s, ma qofte edhe nga programimi, le të themi, në periudhën afatmesme dhe afatgjatë, pati atë tendencën që, okej, ne stabilizuam ekonominë, tani duhet të rishikojmë të kthehemi te problemi borxhit publik, kështu që kemi nevojë që të reduktojmë borxhin publik. Kështu që borxhi publik nga 76%, nga 72.7% që ishte në 2015, kaloi në 2018 në 67.2%. Do të thënë patëm, ne shikonim që financat publike u konsoliduan, patëm një, le të themi, atë standardizimi, le të themi, të ardhura fiskale në raport me GDP-n, patëm atë nga 27 deri në 28%, që patëm një rritje. E qartë, por tërmeti më pas pandemia përmbysi gjithçka dhe zyrtarisht aktualisht kemi në nivelin më të lartë të borxhit publik të pranuar ndonjëherë nga ministria. Kemi kaluar 80% të prodhimit të brendshëm bruto. Për fat të keq, domethënë, nga 2019 deri në 2021, qoftë për frenimin e rritjes ekonomike, duhet specifikuar dhe kjo që në fakt në 2019 kur ndodhi tërmeti, ekonomia shqiptare kishte filluar, domethënë, atë rënjen e vet, është ai problemi që ne nuk kemi rritje ekonomike pas njëherë që vinim të qëndrushëm. Kështu që në 2019 mjafton që të shikojmë ecurinë e ekonomisë në tre tremujorët e parë dhe shikojmë që rritja ekonomike ka frenuar në mënyrë të ndjeshme, kështu që nuk ishte vetëm tërmeti. Në fillim i tërmetit, atëherë çfarë bëri që qeveria të rriste në mënyrë problemet që në fakt kishin nisur. Po, pikërisht. Dhe në fund të 2019, qeveria filloi që të rriste në mënyrë të ndjeshme shpenzimet publike dhe të kthej përsëri tek aspekti që nuk po lëmë një an borxhin publik, po lëmë një an, le të themi, kontrollin e financave publike, për ne sot është e rëndësishme që të rritim në mënyrë të ndjeshme ato investimet publike dhe të rimëkëmbim ekonominë. Pandemia pastaj bëri të vetën që qeveria, qoftë për të frenuar pandeminë, qoftë, le të themi, për të rritur në mënyrë të ndjeshme investimet publike, sepse qoftë se ne do shikojmë 2020-ën dhe 2021-ën dhe deficitin buxhetor që ka qenë gati 849 milion euro në gati 1 miliard euro, shikojmë në vetvete që në fakt këto para nuk shkuan kryesisht për mbështetjen e biznesit. Mbështetja direkte të biznesit dhe të konsumatorit ishte vetëm 110 milion euro. 360 ishte mbështetja në mënyrë indirekte, nëse ne do shikojmë dhe shtyrjen e pagesës së taksave në kohë të tjera, lëshimet, borxhi sovrane të tjera. Me thënë, në thelb, impakti që qeveria dha për, le të themi, dha për mbështetjen sipas pandemisë në mënyrë direkte dhe indirekte, ishte ndoshta më ulta në rajon, por nëse këtë do ta shikojmë pastaj në deficit buxhetor dhe do krahasojmë deficitin buxhetor të Shqipërisë, qoftë në 2020, qoftë në 2021, me vendet e rajonit, shikojmë që më keq se sa ne ka performuar vetëm Malizi, ndërsa Maqedonia e Veriut, Serbia të tjerë kanë pasur një performancë shumë të mirë pozitive, qoftë për sa i përket deficitit buxhetor, qoftë për sa i përket, le të themi, mosrritjes së borxhit publik. Sigurisht borxhi publik u rritet të gjitha, por në Shqipëri u rrit me gati 10%, domethënë tregoj në një farë mënyre që kjo mbështetje që ju dha ekonomisë apo këto para që u shpenzuan në publik nuk dhan ato efektet e prishme dhe patëm atë rritje, le të themi, rënjen e të ardhurave fiskale me gati 23%. E kuptueshme kjo për dy vitet e fundit, po nëse i referohemi disa të dhënave apo më saktë një analize të Open Data nga viti 2011 deri në vitin 2021 rezulton se ka një rritje me rreth 163% të deficitit buxhetor. Çfarë impakti ka dhënë? Pra, nëse rritet deficiti, injektohen më shumë para në ekonomi, më thatë, por në Shqipëri në këto 10 vite, kemi një rritje të ndjeshme të deficitit me 163%, por a i kemi ndjerë? Përgjigjen për të hapë në mënyrë indirekte, në qofë se ne do shikojmë që për çfarë shpenzohet deficiti? Ku dhe si e kemi ndjerë? Më thënë, deficiti buxhetor çfarë është? Është diferenca ndërmjet ardhurave dhe shpenzime. Kur të ardhurat janë më të ulta, le të themi, dhe shpenzimet ngelen ato që kjo deficit financohet me anë të borxhit publik. Kështu që qeveria në momentet e caktuara vendos që ne po rrisim investimet publike, qoftë edhe pse të ardhurat janë të ulta, me qëllim që të kemi një kthim të këtij investimi në periudhën afatgjatë apo në rritje të mirëqenies së qytetarëve. Çfarë ka ndodhur nga 2011 deri në 2021, nëse ne do marrim vlerën e prodhimit të përgjithshëm bruto si stok, si vlerë në vetvete, kjo është rritur me gati 2.9 miliard dollar. Ndërsa në qoftë se ne do marrim, le të themi,
rritjen e borxhit publik nga 2011 deri në 2021, shikojmë që kjo rritje e borxhit publik ka qenë 3.3 miliard, tonë të dhënat të Ministrisë së Financave, janë letësisht të kontrollueshme. Kështu që shikojmë në një farë mënyrë që ka një diferencë ndërmjet rritjes së borxhit publik dhe rritjes së ekonomisë, do të thënë është më lartë rritja e borxhit publik sesa rritja e ekonomisë. Kështu që ky deficit buxhetor, kjo rritje me 163%, që ju thatë me të drejtë, në fakt nuk është përkthyer në një rritje ekonomike dhe tregon që ose duhet të ndodhte. Siç duhet të ndodhte, do të thënë të paktën duhet të ishte rritja e prodhimit e stokut të prodhimit të përgjithshëm brutu, duhet që të paktën të ishte po aq sa ishte edhe borxhi publik. Presupozohet që shpjegimi, keq menaxhim? Shpjegimi është keq menaxhim ose investimet afatgjata, por që kam përshtypjen që më tepër se sa investimet afatgjata në rrugë është keq menaxhim i investime, e le të themi, i investimeve publike. Apo këto para nuk shkojnë, le të themi, në drejtimin e duhur. Ka me plot projekte, do më të mund të citojnë pa fund. Asnjëri nuk është kundrat ndërtimit të rrugës, apo le të themi, ok, kemi një rast konkret për shumë të ndërtimit të termocentralit të Vlorës. Janë shpenzuar 100 milion, do më të për ta kaluar në kohë, le të themi, si problem. Shpenzuar 100 milion dolar, por një të vërtet, këto para thjesht kanë krijuar një borxh, kanë krijuar disa kosto sepse një paguar interesa, një objekt i ndërtuar që i pa vënë në funksion prej më se një dekade tash. Pikërisht. E njëjta gjë ndodh edhe me investimet publike edhe për gjatë dekadës së fundit. Kështu që ne ndërtojmë rrugë që normalisht të gjithë jemi pro ndërtimit të rrugëve për komod, por që nga ana tjetër le të themi kthyshmëria e investimit në periudhën afatgjatë nuk jep ato rezultatet e pritshme apo ndoshta shpenzimet për ndërtimin e këtyre rrugëve apo shpenzimin e domethënë për vepra publike ndonjëherë janë më të larta se sa të ardhurat që ato gjenerojnë në periudhën qoftë në periudhën afatshkurtër apo afatmesme apo afatgjatë. Vim tek parashikimet për vitin 2022 referuar programimit të ardhurave për këtë vit, Ministria e Financave dhe Ekonomisë të paktën në deklaratat zyrtare bën me dije se mbështet dhe synon mbajtjen nën kontroll të deficitit buxhetor dhe borxhit publik, i cili, siç është bërë me dije tashmë, ka përcyer nivelin më të lartë zyrtarisht, edhe pse ende këtu në Shqipëri vazhdon të mbetet jashtë gjithë ajo pjesa stoku i partneriteteve publike private, pra nuk kontabilizohet si borxh, nga ana tjetër nuk përllogariten shpeshherë dhe detyrimet e prapambetura, çka krijon edhe atë përplasjen mes shifrave mes Ministrisë së Financave dhe Kontrollit të Lartë të Shtetit nga ana tjetër. Okej, okay, po vazhdojmë domethënë arsyetimin. Si do të vijoj ky vit? Po vazhdojmë arsyetimin mes domethënë ato çfarë deklaron Ministria e Financave pa marrë në konsiderat partneritetet publike private. Nëse ne do shikojmë që parashikimet për 2022-shin, qeveria deklaronte që do kishte një rritje të deficitit buxhetor gjithmonë në vlera, tani nuk po kalojmë në përqindje, që do ishte 827 milion euro si vlerë, si stok. Nga ana tjetër, rritja ekonomike e Shqipërisë është parashikuar, domethënë gjithmonë nga Ministri i Financave që të jetë 4.2%. Kështu që e përkthyer kjo rritje në 4.2% e GDP-s nuk kupton që GDP-ja e Shqipërisë përgjatë 2022-shit do rritet me 807 milion euro. Kështu që neve nëse do shikojmë përsëri kemi një rritje më të lartë, le të themi të deficitit që do transformohet më vonë në borxh publik apo le të themi në borxh direkt, me 827 milion euro, nga ana tjetër kemi një rritje të prodhimit të përgjithshëm bruto me 807 milion euro gjithmonë si vlerë, si stok. Kjo nuk kupton që nuk ka ndryshuar dhe të themi absolutisht asnjë gjë nga vizioni i 2021-shit apo nga vizioni i 2020-s. Ne vazhdojmë përsëri të rriti më tepër, le të themi borxhin publik me anë të rritjes në mënyrë të ndjeshme të deficitit buxhetor. Po kjo do të mbartim të njëjtat probleme. Përsëri do mbartë të njëjtat probleme sepse përsëri në 2022-shin Ministria e Financave ka deklaruar që ok, do rishikohet, le të themi borxhi publik do vazhdojë që të jetë në rënje, por që kjo rënje do fillojë nga 2023-shi në vijim dhe në 2025-ën ne pretendojmë që të paktën të arrijmë në nivelin 73-74% të borxhit publik. Por që në mandatin e parë qeverisës, qeveria Rama nuk arriti të mbajë zotimin për të kontrolluar apo për të ulur ndjeshëm borxhin publik, siç e kishte synim edhe zotim. Në fakt është një ekonomist. Pra, edhe pa pasur problemet e pandemisë apo tërmetit të 2019, që la kemi shpastoja. Domethënë borxhi publik është një problem që shtyhet në kohë nga ana e politikanëve, sepse nëse politikani do jetë prudencial për sa i përket financave publike apo le të themi do jetë rigoroz ashtu siç duhet të jetë teorikisht një familje madhe që duhet të menaxhojë mirë të ardhurat dhe shpenzimet, atëherë me shumë gjasa kjo
kjo do me thënë, do, kjo politikan do jeti pa pëlqyer nga anë e publikut. Është e vështirë që ti bindesh, le të themi, ti bindesh qytetarët që ti të reduktosh borxhin publik apo të reduktosh shpenzimet për një të mirë më të madhe siç është borxhi publik. Kjo me siguri do me thënë, do na japi benefite në periudhën afatgjatë, por jo në periudhën afatshkurtër. Problemi nuk qëndron vetëm këtu, problemi i borxhit në periudhën afatgjatë çon në rritjen e interesave të borxhit. Afatgjatë zoti Mutor kur? Afatgjatë mbas 5 vjetësh. Supozojmë që, do me thënë, studime pa fund në vendet e zhvilluara të çojnë në konkluzionin që një rritje e borxhit publik, normalisht apo një rritje e deficitit buxhetor, të kalojmë direkt te deficiti buxhetor, normalisht në periudhën afatgjatë çon në një rritje të borxhit publik dhe kjo rritje, kjo injektimi parave në ekonomi çon në një rritje të inflacionit, çon po ashtu dhe në një rritje të interesave të reja për borxhin në periudhën qoftë afatmesme, qoftë afatgjatë. Kështu që neve me kalimin e kohës, duke ndjekur të njëjtën politikë apo duke mos menduar për një moment për borxhin publik në mënyrë të vazhdueshme apo për deficitin buxhetor në mënyrë të vazhdueshme, ne rrezikojmë që kjo të kthehet në një rritje të inflacionit, siç është shërritur, por që në fakt tashmë ne shikojmë që duhet marrë në konsiderat edhe faktin që është pasaj në tregjet nga mënyra se si është menaxhuar në Shqipëri. Në qoftë se do ndanim inflacionin nga vjen në Shqipëri, ne do shikojmë që gati 53% e inflacionit vjen importuar nga jashtë. Në momentin kur ta diu në eurozonë të rritet inflacioni me 5.1%, kështu që ne duhet të presim që të paktën kjo do ketë një impakt, le të themi, shumë të rëndësishëm edhe në ekonominë shqiptare. Po përtej kësaj, domethënë përtej inflacionit, për faktorët ekzogjen, faktorët endogjen apo le të themi borxhi publik apo deficiti buxhetor do çojnë në një rritje të inflacionit, që kjo do bëhet gjithmonë më vështirë në periudhën afatgjatë dhe do na rrisë gjithmonë më tepër kostot e borxhit publik, që herë tavon ne duhet të kthehemi, siç diskutohet në 2025 apo 2028, që duam që të kapim nivelin e 60% të borxhit publik. Të kthehemi në stabilitet. Të kthehemi në stabilitet, kështu që ne do jemi të detyruar o do reduktojmë në mënyrë të ndjeshme shpenzimet, o do luftojmë në mënyrë të ndjeshme, le të themi, evazionin fiskal. Në të dyja rastet, qoftë bizneset, qoftë konsumatorët do jenë të pakënaqur. Faleminderit që ishit me mua dhe për gjitha shpjegimet, zoti Muto.